Dëgjoj e këtë të begatoft i madhi Zot me vëmendje. Agenda e parë, aja. Themeloria, lufta madhe, është që ai mos t'i lejë njerëzit bëhen besimtar. Ai lufton me të madhe që njerëzit mohojnë krijuesin e tyre dashur që i ka mbulu me të mira. Efe të të khidhune hu e dhurrije të hu, e u lija e mindjoni, ka thënë i madhi Zot në Kur'an, tha e merë një shejtani dhe pasusit e ti të dashurit tuaj dhe më lejni mua, Allah, Allah. Vetë Zotit drejtojtë që, efe të të khidhune hu e dhurrije të hu, e u lija e mindjoni, tha po e merë një të malkumin, shejtani dhe ato që pasojnë atë, si të dashur dhe e lejni Zotin e juj, bise li dhalimin e bedela. Tha sa më ndryshim të keqë bëjnë zullumqarët. Të lesh Zotin që të krijoj. Thush nuk e egzisto. Këto të mira janë rastësisht. Unë kam ardhur me prejardhje nga një kafsh. Ska Zot çdo gjë është shkon në kaos. S'mi ka dhonë as kush, as mëndjen, as shikimin, as dëgjimin, as zemrën, as trupin, as nanën, as babën, as vllajën, as motrën. Ka në mënyrë kaotike çdo gjë është rastësisht. Ta mohosh me të madhe, apo ka njerëz që e mohojnë dhe bëhen kundërshtar të fesë ti. Kjo është agenda e ti. Por, 90% e botës nuk e kanë dëgjuar. Sot me statistika, 90% e botës thonë ka i krijues, ka i forcë madhështore. Këtu, ai ka mbetur në klasë. Se 90% e botës sot nuk janë ateist. 90% e botës sot thonë ka i krijues, ka i Zotë. Dhe ai këtu, po ka i natyrë, kur nuk dëshprohet dhe kur nuk ndalon nga gjendën e ti. E dyta, ai e kuptoj që 90%, 95% e botës thonë ka i krijues, tha unë tani në gjendën ti me vendos pikën e dytë që njerëzit a adhurojnë Zotin e vërtet, duke adhuru dhe Zotra tjerë treshëm, ajo që quhet në Islam shirku. E ka nisë këtë në kohën e Nuhut a.s. u kriju Ademi a.s. njerëzit me shejku i me mi vjeqara adhurojshin Zotin një dhe njët vetëm dhe ai nuk përja dim të do të me i këthuja ton jo besimtar. Qfarë bëri? Futi konceptin e shirku të ortakris që Zotin universit është, po ka dhe i Zot tjetër që e kanë dimu. Do adhurojmë Zotin e gjithësis Allahun Gjelle Gjelalu që kriju i gjithshka, po adhurojmë edhe dikën nga familja e ti. Edhe njerëzit u ngatruan dhe këtë e ka nisë në kohën e Nuhut a.s. si, ishin sa njerëz të mirë. Populli i kishte model për veprat mira. Mbasi ato vdiqen, disa thanë, atë ja bëjmë nga i statuj, që neve sa herë na kujtohet e mira, të shkojmë të vizitojmë statujet, na kujtohen këto njerëz. Agenda në këtë rast nuk ishte afat shkurtër, ishte afat mesme. Kaloi kjo, erdhi brezi tjetër. Kur kishin ai hall, shkojshin aty dhe e shikonin statujën. Dhe thëshin sa njerëz të mirë, Zoti ka përmend këto me emran Kur'an surën Nuh. Thëshin sa njerëz të mirë kanë qenë këto. At lutemi një herë këto të ndërmjetësojnë nga Zoti. Hasha lillah. Kjo është ajo që gjeti pejgamberi alayhis salam çabe 360 idhujt. Ndërmjetësues ke i madhi Zot, kurse Zoti gjithsesi ka nderuar njeriu, ka thonë lutu direktën, falu për mua, agjëro për mua, s'ka nevojë për ndërmjetës. Kjo është një nder që Zoti i dha njeriu. Ne vëmë ndërmjetës me shkuqe Zoti, ai thotë s'ka ndërmjetës. Unë jam një dhe një i vetëm, dhe ti, si robi im, si njeri u im, më drejtot direkte mua.